Një vit pas tërmetit të 26 nëndorit të vitit të kaluar, të shumta janë problemet me të cilat përballen qytetarët në Durrës. I tillë është dhe rasti i shpëtim Krasniqit, banor në zonën e Shkozetit, i cili i është drejtuar televizionit Adrianet, pasi nuk ka gjetur zgjidhje për shqetësimin e tij. Banesa, ku jetonin 5 familjar, u dëmtua rëndë nga tërmeti dhe sipas Krasniqit, ekspertët që bën verifikimet në teren e konsideruan si të papanueshme dhe si e tillë duhej shembur, por akti i ekspertizës e ka përcaktuar me dëme si DS3. Në këto kushte, banesa ku dëmet e tërmetit flasin qartë dhe ka lënë gjurmë në shtëpinë e vjetër, Krasniqi duhet ta riparoj atë. Doja të bëja zgjidhje me televizionin se u bë gati një vit nga tërmeti, që janë prej shtëpijës edhe i bëra letrat edhe grupi ekspertizës tha kjo shtëpi është total për të pritur për të rindërtuar nga fillimi. Edhe ato më futën 43, po shtëpia nuk bëhet me 5 milion lekë. Shtëpia pak ndot 30-35 milion lekë bëhet. Duke mos parë asnjë mundësi për riparimin e banesës me fondet që do të përfitojë nga shteti, kryefamiljari kërkon ndihmë në institucionet vendore, që rasti të shihet edhe një herë, por siç edhe shprehet, askush nuk e ka dëgjuar. Kam bërë edhe një kërkesë me datë ISNJ, tash, bëna kërkesën, shkova te bashkia, shkova takova ato inxhinierët ato nuk më dhanë drejtim abetit, nga aty shkova në prefekturë, nga prefektura shkova në komunë, domethënë tu nuk gjen zgjidhje, jemi zgjënjur totalisht nga bashkia dhe nga shteti. Që pas tërmetit, familja jeton në një banesë me qera, për të cilin kryefamiljari nuk ka marr as bonus. Problemet nërvite, që nga përmbytja e her pasershme e banesës, e deri tek varfëria, kanë sjell jo pak zhgënjime për këtë familje, zhgënjime të cilat Krasniqi nuk i fshe. U boj i vit nga mik me shpi me qera, në plash. Keni përfituar bonus nga shteti? Jo. Përse? Po, më thonë, jemi total gjunjurë se unë edhe për pare jam përmbytë 2-3 herë, i boja letrat, edhe kam pas domen shpi se më hynë të ujti pryqë dhe mobilit gjithë gjo, dhe kur vinë të punë, i boja letrat edhe bashkia të më thonë nuk më vlerësote, shkoshe me 100 herë, dhe më thonë që me marrë një lek për dëmë shpërblim, ato nuk e qashin kokën, marrë një marrëna. Edhe kjo punë prapë qumë, edhe për punë e bonus më ka majtë marrëna. E ndodhur në një zonë ku tërmeti shkaktoi jo pak dëme, banesa e familjes Krasniqi është dëshmi e plot e varfërisë së shumë familjeve, të cilat nuk sigurojnë dot minimumin jetik, me gjithë vitet e punës që mbajnë mbi supe familjarët e tyre.